Mirëmbrëmje, mirë se erdhët në tempullin mi gjeni anë sonte. E si kundër ju a kemi bërë me dije edhe ditë më përpara, sot të ndalemi të mi gjeni të një figurë, të një personalitet e të letërsisë Shqipe që është e gjithë pranuar. Ama estetika që vepra e ti mbart, profesor Ruçi thotë që nuk është edhe aq e njohur. Gjithashtu edhe filozofia e ti, e cila e bën unike dhe veçon nga çdo shkrimtar tjetër shqiptar, gjithaq nuk është e njohur. Prandaj jemi sonte këtu me profesor Ruçin për të folur për veprën e tij thelbësore, një monografi tërësore të munguar për Migjenin. Profesor Ruçi, faleminderit që jeni këtu për të ndarë bashkë këtë bisedë. Migjeni është poeti më i lexuar nga brezat që kanë ardhur pas largimit nga jeta e tij. Është poeti i adhuruar nga të gjitha brezat për shkak edhe të përmbajtjes dhe për të ti letrare në të cilin ai ka paraqitur qenjen shqiptare në të gjithë dimensioneve të qytetit, të fshatit, intelektualeve dhe të punëtorëve dhe të fshatarëve, të rinjve dhe të adoleshentëve. Dhe për këtë arsye është, mund të themi, nga më të lexuarit, nga 2-3 më të lexuarit poetë të shqiptar. Gjithashtu Migjeni është shkrimtari për të cilin janë shkruar shumë studime, pak monografi, por nuk u ka, besoj, kritik serios dhe mjeshtër të studimit të letërsisë shqipe që të mos jetë marrë me jetën e Migjenit, por edhe me veprën e tij letrare. Profesor Ruçi, ju në nisje përmendët atë rastësinë e bukur që ne flasim për Migjenin sot në ditën e mësuesit. Po, këtë titull e ka pasur Migjeni prej kohësh, si titull zyrtar që jepej nga ana e shtetit, se për ndryshe ai ka qenë mësues, ka qenë, të themi, profesioni i parë që ushtroi kur u kthye pasi kreu seminarin e manastirit dhe në Shkodër u angazhua në mësimdhënien e gjuhës shqipe. Jemi këtu me filozofin, me kritikun e artit, profesor Përparim Kabo. Faleminderit që jeni këtu për të na folur për atë që është titulli i shkrimit tuaj dhe që është titulli i këtij emisioni për filozofinë e veprës Migjenit. Faleminderit për ftesën dhe është një koincidencë shumë e bukur që sot në 7 mars me profesorin tim të nderuar, profesor doktor Alfred Uçin, që para 41 vjetësh e takova për herë të parë në auditor kur unë nisa studimet filozofi dhe është një nder i madh për gjenerata të tëra studentësh që sot janë personalitete në fusha të ndryshme të artit, të kulturës, të jetës sociale, të filozofisë, që kemi marrë leksione, që kemi studiuar dhe që kemi bashkëbiseduar me profesor Uçi. Çështja që kemi vënë sot në qendër është një problematikë thelbësore të cilën e gjejmë për herë të parë, ky është gjykimi im, të tjerë mund të kenë mendim ndryshe, në një vepër të plotë enciklopedike të profesor Uçit. Profesori nënvizoi në hyrje të fjalës tij që nuk ka studius të artit, artist, njerëz të letrave, adresuar në letërsi mbifilli, të cilët nuk janë marrë me Migjenin, të cilët nuk janë referuar këtij uraganit të ndërprerë, siç thot Kadareja.
Por se studimet në gjykimin tim të parashtruar edhe në artikullin që ju sapo nënvizuat, janë studime që anojnë më shumë në aspektin letrar, në aspektin estetik, deridiku, dhe në aspektin e fenomenit migjeni. Vepra që sjell profesor Uçi, që madomandi është një studim i ka hershëm, sepse nuk mund të ndërtohet një vepër e tillë me këto boshte vertikale që shkojnë në filozofi deri në antikitet dhe me boshte horizontale ku parashtrohen filozofitë e kohës kur jetoi dhe krijoi Migjeni, është një punë voluminoze që nuk mund të realizohet në një kohë të shkurtër. Por dhe nëse e ke kohën në dispozicion, nëse nuk ke kulturën e mjaftueshme, nuk mund ta ndërtosh këtë vepër. Pra, tek vepra në fjalë e profesorit, estetika migjeniane, gjejmë të mpleksur në mënyrë interdisciplinare disa fusha të arsyes, disa lëmin të cilat janë bazik. Gjejmë filozofin mirëfilli. Tek studios të tjerë, le të marim për shembull veprën që përmenda, Uragani ndërprerë, kemi një vlerësim apostrofik të shkrimtarit ton të shquar Ismail Kadare për Migjenin. Por ideja që nënvizon ai është karakteri emancipus i Migjenit, te i kalimi që i bën ai kohës dhe ambientit ku jeton. Është një studim tjetër i studiusit tetë punëtor Mojkon Zeqo, që flet dhe mundohet të bëj krahasime përqasse midis veprës së Migjenit dhe disa filozofe ekzistencialist. Por kjo ndërmarrje, megjithëse është serioze, nuk është fundamentale, sepse profesioni i parë i zotit Zeqo nuk është filozofia. Kemi një studim të fundit të zotit Kapurani, edhe ai një studim serioz, i plot, por jo i këtyre dimensioneve, sepse i mungon ky element këtyre tri personaliteteve që sapo i përmenda. Profesor Uçi e zotron filozofinë në mënyrë thelbësore, dhe e dyta e njeh veprën e Migjenit në mënyrë kapilare, që do të thotë jo të njohësh thjesht strukturën artistike të një vepre, jo thjesht të nominosh poemat, prozën poetike apo poezit, po të njohësh thelbin shpirtëror të veprës migjeniane, sepse pikërisht ke ky thelb shpirtëror ti kupton se nga cila filozofi është nisur autori, çfarë shkollas filozofike kanë bujuar në shpirtin e tij krijues. E ky është një diferencë e shkuar që unë e nënvizoj dhe gjej rastin që ta falenderoj publikisht profesor Uçin për këtë realizim, i cili unë mendoj se do të rezistoj kohës. Siç e parathash, vepra nuk është thjesht një studim estetik, ka karakter enciklopedik dhe nuk është rasti i parë. Të tilla janë veprat që ai ka bërë për Deradën, veprën që ka bërë për Shakespeare-in, realitetin shqiptar, një vepër që mua më ka troditur thellë Don Kishoti dhe raporti i tij me letërsinë shqiptare, dhe së fundi tashti estetika migjeniane. Profesor Uçi, në fakt të vërtetat e diskursit publik në një pjesë të madhe të rasteve nuk janë ngjashme me ato të shkencës. Dhe në këtë rast mund të them që edhe ato të vërteta, nëse mund t'i quajmë të tilla, të thëna për Migjenin, të shkruara qoftë nëpër gazeta apo edhe nëpër artikule, themi studimor, nuk janë aq të plota, të paktën ju kështu shkruani në parathënien e monografisë suaj. Një studius, filozof dhe estet i njohur, mund të them në të rëbotën, Benedetto Croce, italian, në një studim të ti ka thënë se autorët e letërsisë dhe të arteve që janë kryemjeshtra me rëndësi edhe kombëtare, po edhe botërore, kanë dy biografi. Një biografi është biografia e jetës së tyre, ku përfshihet edhe gjithë puna krijuese që kanë bërë, librat që kanë shkruar, studimet që kanë bërë. Por për të tillë mjeshtrat mdhenjë të letërsisë, të artit, ka dhe një biografi vetë vepra e tyre. Sepse
ajo është pranuar, është njohur, dhe prandaj ka pasur edhe ka edhe interpretime të ndryshme të saj. Edhe unë tek Migjeni jam afruar prekohsh dhe kam njohitur jo vetëm biografinë e tij holësisht sipas dokumentave jo të plota që kanë mbetur që janë ruajtur, por sidomos jam marrë edhe drejt për drejt me interpretimin e veprës së tij. Vepra e tij është shumë dimensionale. Do me thënë, është një ai që ka botuar për herë të parë veprën e plotë të Migjenit, profesor Skënder Luarasi, ka qenë një njohës shumë i mirë i letërsisë botërore, pa ai edhe ka botuar veprën e Migjenit për herë të parë të plotë, dhe ai tregon që në kjo vepër përmban aspekte shumë të ndryshme, që vlera shumë të ndryshme, dhe rrjedhimisht të interpret kjo vepër dhe jeta e tij janë interpretuar prej shumë autorësh që këtu disa prej tyre dhe u përmendin. Por kjo s'do të thotë se kryeveprat, kjo është një nga kryeveprat e Migjen, do më thënë e letërsisë Shqipe, kryeveprat nuk e zavurohen dot nga një ose nga dy studiues, nga lexuesit e apasionuar, edhe nga shkencëtarë në përgjithësisht, sepse kanë aspekte shumë të ndryshme. Unë kam shkruar jo vetëm artikuj të një pasnjëshëm për jetën dhe krimtarinë e Migjenit, po kam botuar edhe vepër, një vepër pesë të mbëdhenjë të letërsisë Shqipe, ku vendin më të rëndësishëm i kam caktuar në këtë studim Migjenit. Dhe aty kam parashtruar një varkë idesh interesante për aspekte të cilat nuk janë studiuar mjaftueshëm ose aspak nga ata që janë marrë me Migjenin. Dhe kjo është estetika dhe filozofia e tij? Po, problemet që aspekte të ndryshme që nuk u kanë qenë njohur janë interpretuar jo gjithnjë në mënyrë të plotë dhe të drejtë, dhe prandaj në këtë vepër që kam shkruar unë kam prekur disa nga problemet që janë më themelore, që kanë mbetur të pasqaruar, ose që nuk janë interpretuar gjithmonë drejt. Dhe unë do të përmend një si problemin e parë dhe më të rëndësishëm, që është kysh në titullin e librit, e problemin a ka apo s'ka estetikë të Migjenit. Dhe në qoftë se ne do të pranonim që ka një estetikë të Migjenit, atëre këtu lindë edhe ky problem që trajton kolegu, do me thënë problemi raportit të fillesës ose substancës artistike të krijimtarisë Migjenit nga njëra anë, dhe të interpretimit të ideve estetike dhe filozofike të Migjenit. Nga buron filozofia e Migjenit, se nuk është rastësi që ai është një, po themi, personaliteti letërsisë shqipe që e ka kaq evidente filozofinë veprën e tij. Sigurisht. Kjo që thoni ju është kruçale në bisedën që po zhvillojmë.
Krijus, historia e njerëzimit ka njohur shumë. Të shjuar, mediokër, njerëz që s'kan bërë fare hije mbi tokë. Por, po të zbresim poshtë, ka periudha të tëra të shoqërisë njerëzore që njihen sot e gjithë ditën dhe që do të njihen në të ardhmen me kontributin e tyre në art. Kur përmendim Renesancën, është e vështirë të gjesh sado që të rrëmosh në kujtesë se cilët kanë qenë mbretërit, princërit apo drejtuesit e lartë politik. Por e tëra e periudhë është periudhë që e gjallëroi shoqërinë njerëzore përmes artit, letërsisë, kulturës, teknologjisë, invencioneve në fushën e teknikës e mekanikës, aq sa mund të bëhej në atë kohë. Tashti, në historinë e letërsisë botërore, mund të gjesh vepra të cilët i ke lexuar në një kohë të caktuar dhe ju rikthehesh sot. Në momentin që rikthehesh sot, përveç asaj kënaqësisë që mund të t'japi rikthimi në kohë dhe ndonjë emocioni deri diku pozitiv, mund të ndodhe edhe që të bezdisesh nga ajo vepër, të duket e tejkaluar në kohë, e panevojshme në kohën kur jeton. Dhe kjo ndodh me shumë vepër. Kur i kthehesh në gjenit, kjo nuk ndodh. Dhe pyetja që shtrohet është thjesht në parashtres, po është shumë e thellë për të marrë përgjigje, është më shumë se një pyetje, është një çështje. Pse migjeni është i pa ezauruar? Pse sa herë i kthehesh të duket sikur mëson diçka të re? Pse të duket si një gjakon të letërsisë që ti afrohesh dhe ai të josh? Pse e njohura deri djeshme të duket jo e plotë dhe ti ke nevojë të thellohesh? Pse ajo që e ke ditur të duket e pamjaftueshme dhe duhet të dish edhe më shumë? Unë, në gjykimin tim, si që kam parashtruar dhe si që kemi shkëmbyer në ide shpesh kote fundit me profesorin, e lidh këtë me faktin se tek migjeni ka një veçori, që e gjem edhe të jetë disa artistë të tjerë, po që në Shqipëri janë të rallë. A i ka substancën e ti artistike brënda, të qënësishme, thelbësore, identifikuse, por a i është një studius i mirëfillt dhe një njohës në kapilare dhe në thelb të filozofisë. Filozofisë vjetër, të filozofisë së klasicizmit, dhe të filozofisë së kohës ti. Dhe këto i ka studiuar në mënyrë akademike dhe jo në mënyrë amatore. I ka studiuar një seminar. Pra, çfarë ndodh në ateljen e krijuesit që quhet Milosh Gjergj Nikolla? Kemi dy ndërgjegje të kualifikuara, të strukturuara në mënyrë thelbësore. Kemi një ndërgjegje filozofike, kemi dhe një ndërgjegje arti. Si dialogojmë këto dy ndërgjegje? Ky është thelbi migjenian. Ai nuk niset të shkruaj duke parashtruar në letër në fillim parimet filozofike dhe pastaj të gjej një ur kalimi nga këto parime filozofike tek parimet estetike dhe tek kategoritë artistike. Jo, ai nuk krijon kështu, sepse s'ka si të ndodhe në mënyrë të tillë. Nuk jemi në një laborator shkencor. Akti krijues i tillë është një qëndrim thelbësor revoltonjës me botëkuptim të përcaktuar mbi atë që profesori nënvizon shumë bukur, që ndodh me qenien njerëzore, që ka një emër, që është qenia njerëzore shqiptare, që ka një histori, që ka një identitet, që ka një ritual, që ka një problematik në shoqërinë e viteve 30 kur ai jetoi, sepse ai lindi në 13 tetor të 1911 dhe u largua nga jeta diku nga vera e 38-s në një moshë shumë të re 27 vjeçare. E dyta, tek migjeni ka dhe faktor të tjerë thelbësorë që ndimojnë artin e ti të poezisë dhe të prozës poetike. A i është një njohës shumë i mirë i letërsisë, është një njohës shumë i mirë i kinematografisë, a i është e pasionuar të gjitha filmat që i dilin në Shkodra i shikonte, adhuronte Charlie Chaplinin, Greta Garbon, a i është e një njohës shumë i mirë i muzikës, a i këndonte, ishte një tenor i nivelit të parë dhe shoku i ti i rinis dhe i seminarit, Theofan Popa, një studius ky i minjor, shqiptar, po pak i lëvruar, që është marrë me kulturën e kodikve bizantin dhe post-bizantin, në shënimet e tia thot që ishte më i vogël se migjeni, që ne këndonim bashkë në korë. A i kishte një pasion të jashtëzakonshëm për Schubertin, serenatën e Schubertit. Këndon të në mënyrë të mrekullueshme Zërat e Natës, është një këngë vjetëruse, i pëlqenin këngët korale. Pra, kemi një ndërgjegje poliedrike, qoftë në planin artistik, qoftë në planin filozofik. Profesori ka shpjeguar shumë bukur që koha ishte e tillë që kishte vënë në pikpyetje qenien ekzistenciale.
Dhe filozofia ekzistenciale është e tillë që ndihmon për të kaluar nga kategoritë filozofike ke kategoritë estetike dhe ato artistike. Shkurt doja të thoja, shkurt doja të thoja që unë distancohem me shumë modesti nga një vlerësim që nuk është në pepër në profesorit, po që gjeket e tjerë, që e shikojnë filozofinë e Migjenit si një imitacion ose një përmëndje të Nietzsche's, apo të Heideggerit, apo të kujtë. Jo, nuk është e tillë. Kjo filozofi është brënda në botë kuptimin e ti, dhe a i niset për të ndërtuar vepër në artistike me një botë kuptim të qëndësishëm konceptuar të filozofisë. Unë e gjej këtë për shembull rast paralel që e ka njohur filozofinë dhe që ka studiuar filozofi, pastaj është marrë me art, vetëm kjo Odise Paskali, i cili kishte studiuar filozofi. Ka artist të mrekullueshëm, por që nuk kanë formim filozofik. Dhe ju, profesor, doni të daleni tek realizmi ekzistencial, për cilin, po themi, shkruani fort, ajo që e përshkon në një farë mënyre veprën e Migjenit? Unë dua të sqaroj atë çështje që ngrita këtu, që thashë se një problem i patrajtuar ollësisht është problemi nëse ka apo nuk ka estetikë migjeniane. Pse e bëra këtë gjë? Sepse estetika është një shkencë filozofike. Është, si të thuash, një degë që është përpunuar në fillimet e saj qysh në antikitet prej filozofësh si pjesë e pandarë e kjenjes të përgjithshme natyrore dhe shoqërore, dhe pastaj është pasuruar duke u lidhur ngushtësisht me problemet e artit dhe të letërsisë, dhe kështu është formuar si një degë filozofisë, po si një degë teorike në shkencat e ndryshme shoqërore. Dhe kur them teorike, ajo bëhet vetëm atëre kur mbështetet në një filozofi. Por filozofia, filozofinë e studiojnë, e kanë studiuar dhe studiojnë të gjithë shkrimtarët e mëdhenj. Për shembull, ta zëmë Schilleri, Goethe, Naim Frashëri, Derrida, e të tjerë shkrimtarë tanë dhe të uaj, të vendeve të tjera. Të gjithë interesohen për filozofinë sepse filozofia është një disiplinë shkencore e cila studion botën në tërësi. Dhe arti aty është shumë pranë filozofisë në përgjithësi, sepse edhe arti pasqyron qenien, jo një aspekt të saj, po pasqyron qenien njerëzore në tërësi, në radhë të parë. Dhe këtu krijohet një urë afrimi midis filozofisë nga njëra anë si shkencës teorike dhe krijimtarisë artistike, që është një veprimtari krijuese tjetër. Është edhe ajo veprimtari njohëse, ose po ta quani me term filozofi gnoseologjike, është, por sidoqoftë filozofia në çdo mjeshtër të madh të letërsisë, të artit, ekziston në dy aspekte. Një aspekt është që të tërë shkrimtarët, artistë dhe interesohen dhe e mësojnë filozofinë duke mësuar misteret e jetës njerëzore, të natyrës dhe të aspekteve të tjera të njohjes filozofike. Por jo të gjithë arrinë ta shprehin dhe ta materializojnë dijet e tyre të përvetësuara nga filozofia
në veprat artistike. Historikisht një në raporte që janë kanë qenë ose që janë kontradiktore midis filozofisë dhe artit. Filozofia ka të bëjë me nocione, me koncepte abstrakte, të zëmë koncepti së bukurës, koncepti i së madhërishmes, koncepti i tragjikes, komikes e të tjera, që janë abstrakcione të përgjithshme dhe i quajmë abstrakcione teorike. Dhe në përmjet përdorimit të tyre, ose mishërimit të tyre në veprat artistike, atëre fitohet edhe fitohen idet filozofike, fitohet begatia e brendshme, substanciale filozofike. Por jo të gjithë arrinë ta bëjnë këtë gjë. Ka filozofë të cilët janë nga më të mëdhenjtë në botë, por nuk mund të themi ne që kanë arritur të njohin mirë filozofinë e kohës së tyre dhe të shkaluarës dhe ta kenë materializuar dhe shprehur në veprat e tyre artistike. Ata ajo influencon, po influencon jo drejt për drejt, po në përmjet botë kuptimit të përgjithshëm dhe për shembël ta zëmë Leon Tolstoj ka një roman të madh Lufta dhe Paqja dhe aty ka të dy elementet. Nga njëra anë botë kuptimit ti është i mbështetur në një ideologji të caktuar, në një filozofi të caktuar, nga anë tjetër ka faqet të tëra të këti romani të cilat janë filozofike, jo një shprehje e veçantë që mund të gjendet në çdo shkrimtar të mençur dhe të talentuar, por faqe të tëra ku flitet për filozofinë e historisë. Sepse çdo shkrimtar dhe artist flasin për jetën e njeriut, dhe në jetën e njeriut ka rëndësi të madhe fati i jetës e njeriut, që është i lidhur me shoqërin, por fati në kuptimin për shembël që veprimet ose mendimet e personajëve janë të kushtëzuara nga ndonjë mister, apo janë të kushtëzuara nga shoqëria, apo janë të kushtëzuara nga njohja e historisë, apo e psikologjisë, ose edhe e filozofisë. Prandaj, tek shkrimtarët e ndryshëm, ose ka ide filozofike, ose mungojnë drejt për drejt ide filozofike dhe materializohen në përmjet botë kuptimit të përgjithshëm të autorëve të tyre. Por, është signifikative kjo që përmendi kolegu im, që tek Migeni ka një përmbajtje filozofike që është materializuar në përmjet krimtarisë së ti artistike. Dhe kjo e bën edhe më të rëndësishme në planin njohës, por edhe në planin estetik. Kjo do të e ja bën të mundur që gjithmonë jetën të pasyroj në përmjet kategorive abstrakte, teorike të estetikës dhe prandaj ne vetëm kur vëmëre ide filozofike që ka për shembull Naim Thrasheri, atëre mund të themi që ka një estetik të Naimit, mund të themi po kështu, po të marim Derrida ka një tekst filozofik të estetikës dhe rrjedhimisht ne mund ta quajmë shkollë ose estetikë të Derridës, ose mund të marrim të flasim për estetikën e Fichtes, për estetikën e Lazgush Paradecit, ose për estetikën të Dritëro Agollit. Sepse
aty ka ide të rëndësishme estetike të cilat janë të pleksura me ide të filozofike. E kjo nuk ka qenë një gjë shumë e studiuar tek Migeni dhe për këtë arsye unë kam dhënë rëndësi të veçantë në këtë libër dhe përpiqem të tregoj se ku qëndron filozofia e dhe estetika e Migeni. Do të shkojmë në një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare, do të rikthehemi në studio për të folur për atë që është dialogu filozofia-art në veprën e Migenit. Rikthehemi në studio dhe profesor Uçi, thelbi është raporti i filozofisë dhe artit në veprën e Migenit. Po. Apo jo? Po. Porta që i shërbeu Migenit për të futur filozofinë në krijimtarinë e tij artistike ishte një lloj realizmi. Realizmi është një koncept sa estetik, ashtu edhe koncept artistik. Në krijimtarinë artistike, realizmi shquhet për marrëdhënie të caktuara midis realitetit dhe jetës, midis jetës dhe artit, dhe pikërisht nëpërmjet realizmit ekzistencial, ai ka gjetur mundësinë që ta pasuroj krijimtarinë e vetë dhe të shpjegoj dhe interpretoj jetën duke janë nënshtruar estetikës së tij. Për këtë mundet vetë... Profesor Kabo, unë dua të ndalem në vijim, besoj, është kretë në logjikë. Po, jemi kretë në koherencë. Për anatominë e vuajtjes njerëzore për cilën ju shkruani. Pra të që ju e quani thelbin e gjitha saj që përbën... Filli, Arjan, ku e ishë kapur. Qështja e dhimbjes njërzore është një qështje e vjetër sa vetë njërë ju. Dhe e gjemë, si që kanë shprehur dhe në botimin që ju përmëndët, që nga budizmi, mesjet, e kartin përmënd atje, kemi më vonë përmënd Nietzschen, përmënd Karl Marxin, përmënd Sartrin, etje. Migeni është kapur fort në bas dhimbjes njërzore. Sepse Migeni, dhe filozofin e vetë, nuk është një poet soditës, nuk është një shkrimtar soditës, është një poet dhe një shkrimtar i protestës. Dhe me dhimbje njërzore, a i parashtron disa faktor, sigurisht, të nuk i gjem të detajuar asi principe filozofike, por i gjem të materializuar për mes gjuhës a artit e ti. Rethanat dhe kushtet e dhimbjes njërzore, pasojat që siel dhimbja njërzore në dignitetin njërzore, mënyra se si duhet vepruar për të dalë nga dhimbja njerëzore, dhe çdo të thotë të ndërtosh një njeri ndryshe, një njeri të ri, jashtë dhimbjes njerëzore. Të gjitha këto principe përmes artit të tij të bëjnë të trondit e shtellë, ndaj dhe kur lexon një poezi të Migenit e mbaron, brenda vetes tënde janë krijuar dallgë të fuqishme të shpirtit, të pasionit, të arsyetimit, të reflektimit, po shumë e vështirë që ato vargje të rrithuash, si kur recepton strofën apo poezin e një poeti. Sa herë që i kthehesh, gjenë një shka të re. Unë kam nënvizuar atje që një vargë ose dy vargje të Migeni mund t'i marrësh të shkëputëra. Dhe ato në vetë vete mund mos jenë një apo dy vargje thelbësisht ose me një identitet të spikatur artistik që të duken si vargje poezie. Por ama janë të thella në botë kuptim. Janë të thella në vëmendjen që të rreqin, janë të tilla si aforizma të menduara me propozicionin logjik që është tipik tek vepra e Migenit, edhe ose tragjedi dhe komedi. Pra ai kërkon të gjej thelbin logjik të të kundërtave që në pamjen e parë duken shumë të largëta, por brenda tyre ato komunikojnë në mënyrë të tillë, aq domethënëse, përplasse, dialoguese, përjashtuese. Kemi gjeni mua më bën përshtypje një tezë rëndësishme e filozofisë që e gjejmë tek një filozof shumë i mençur dhe
besoj se këtu ndajmë të njëjtin mendim me profesorin tek Spinoza. E vërteta mbi njeriu, a e njeh njeriu të vërtetën mbi veten e tij? E pret këtë të vërtetë që t'i vijë nga autoritetet, e pret këtë të vërtetë që t'i vijë nga institucionet, apo e pret këtë të vërtetë t'i vijë nga vetja, jo si veçpallje, po si ndërtimi i vetes në përputhje me kushtet dhe rrethanat. Dhe më bën përshtypje në një rast kur më gjeni si që shkruan një nga ish shokët e ti të rinisë edhe i mësus në Puk, Filip Ndocaj, që shkon dhe i dhe e pret më gjeni që ishte nën mësus, jo krye mësus, po nën krye mësus, dhe i thotë sa mirë që i erë dhe ti këtu, më gjeni bënde 14 km në ditë, shkon të e vinte, sepse u smur, mori tuberkulos, pikërisht në Vrak. Në Vrak ishte rreth 80 familje sërbo-malazeze, por në atë kohë nacionalizuan shkollat, u mbyllën shkollat e huaja, në gjithë huaj, dhe ajo këtu në shkollë shqipe, dhe këtu i jepte mësim atje. U shtetëzuan. Po, dhe Filip Ndocajt, këtu i thotë, sa mirë që i erdhe, duhet të shkruash, i thotë. A i shkruan të atere, mi qeni ke Iliria, duhet të shkruash. I thotë, a i po, unë nuk kam kuraj të shkruaj, se a jam unë në gjëndje të shkruaj, i thotë. Pse, qëfar me ndonë, ti thotë, që ne duhet shkruajmë për të kryuar kryevepra botërore, thotë mi gjeni? Ne duhet shkruajmë për këta realitet. Letë ketë gabime në sintaks ose në ortografi. Ne duhet protestojmë për këtë gjëndje. Në këtë kuptim, filozofia e ti merë vetëm dimensionin botë kuptimor, frymëzonjës, që nënvizuam në pjesën e parë të misionit. Është një metodologi i cilën ai ndërton në mëtarin e vetë, estetike, artistike, por dhe protestën e ti civile, qytetare. Një protestë e cila në qofë se edhe sot i kthehemi për të parë për fenomenet për cilat a i shkruan, si kur e gjejmë, si kur a i ka shkruan sot? Në qofë se do të në jetë e leje, mi gjeni, që fenomenet me cilat a i shkruan të i quajmë mi gjenianizm, ose fenomene mi gjeniane, këto fenomene i gjejmë shpesh. Për shumë, poshtrimi njeriu të dignitet, humbja jetës së fëmijës së porsalinër, ka ndodhë, para ca kohë që ngriu në Shkodër dhe unë e vura status, bile që thoshte merrni këtë shtatore dhe çojeni. Keq trajtimi që mund t'i bëhet të riut, studentes, prostituta, jeta, vdekja, lypja, janë fenomene të cilat lidhen me pikërisht me atë që unë nënvizua dhe që e keni kapur në studimin tim. Anatomia e dhimbjes njerëzore, zhbërja e njeriu në dinjitetin e tij është trishtim, është një dhimbje e madhe. Vetë shoqëria është e smur në qoftë se kemi një realitet të tillë, qoftë edhe të pjesëshëm. Është një realizëm ekzistencial për cilën ju flisni, profesor? Po hidhen mendime për të zbërthyer atë specifik të realizmit migenian, që nuk e gjejmë tek shkrimtarë të tjerë të asaj kohe shqiptarë, ose tek shkrimtarë të tjerë të vendeve të tjera. Migjeni, estetika e migjenit është realiste dhe këtë fjallën realist e gjejmë të këtë gjithë studiusit që sot meren me krimtarin e migjenit. Por jo gjithmonë ka qenë përcaktuar lloj veçantë i ati realizmi që hapte rrugë edhe për filozofi tek migjeni. Dhe përkundrazi, gjatë periudhës të studimeve që janë bërë të krimtarisë letrare të migjenit, janë thënë edhe të pavërteta. Për shembël, disa kanë thënë realist, po realist kritik. Disa të tjerë kanë thënë realist, po realist social. Ose tani mund të gjesh në artikujt që janë shkruar me rastin e 100 vjetorit të lindjes së migjenit tek ne, nga kritikë të ndryshëm, mund të gjesh edhe pranimin e kësaj fjale që u përmend këtu, do me thënë edhe ekzistencializëm. Por ama zbërthimi i realizmit nga migjeni, kuptohi i lidhur ngushtësisht me përmbajtjen e ekzistencializmit dhe si nga u njohë me këtë drejtim filozofik migjeni. Në liber është trajtuar raporti midis migjenit nga njëran, do me thënë krijimtarisë të tij letrare,
dhe Schopenhauerit, Kierkegaardit, filozofit danes, dhe njëkohësishte edhe Nietzsche's. Dhe pikërisht duke i njohur me këta, Migeni paraqitet si një prej përfaqësuesve më të shquar në letërsinë ekzistencialiste të shekullit të 20, të fillimit të shekullit të 20. Por interesante është që Migeni nuk ka qenë nxënës, po ka qenë mësues, jo në kuptimin që mësonte alfabetin nxënësve, si thua, të shkollës fillore, po ka qenë mësues sepse duke u njohur me filozofinë ekzistencialiste të Schopenhauerit, të Kierkegaardit dhe të Nietzsche's, ai nga njëra anë ka ditur të përvetësojë ide të rëndësishme që sipas tij ishin pozitive, dhe në të njëjtën kohë ka vënë re edhe kufizime të caktuara. Ta zëm ke Schopenhauerit, ai thotë, mua më pëlqen stili i Schopenhauerit, por nuk më pëlqen pesimizmi dhe dëshpërimi i jashtëzakonshëm që e ngren rangun e një koncepti filozofik mbi jetën e njeriu, Schopenhauerit. Ose Kierkegaardi nuk është marrë shumë me estetikë, me gjithatë në estetikën e tij u përpoq të konceptojë jetën nga pozitat e një filozofie të idealizmit subjektiv, duke qenë në ndikimin e një prej degëve të krishterizmit, protestantizmit. Por edhe Kierkegaardi thoshte gjëra pozitive kur fliste për botën e brendshme shpirtërore të individit, dhe ai kërkonte që thellimi i realizmit të bëhet në drejtim të botës së brendshme shpirtërore të njerëzit, gjë që e ka pasur si parim kryesor të estetikës dhe filozofisë së tij Migeni, kurse tek Nietzsche, për shembull, ai e quante pozitive, për shembull, idenë e tij që feja ka ndikuar negativisht që nga mesjeta, që nga antikiteti, mitologjia dhe feja kanë ndikuar negativisht në krijimtarinë artistike, sepse e pengonin mbështetjen e saj tek një konceptim realist të jetës dhe të zhvillimit të historisë njerëzore. Por Migeni është quajtur nga mjaft kritikë këtu tek ne, me qenë se ka një poezi që flet për mbi njeriun, është quajtur edhe Nietzschean. Kurse në të vërtetë ai vetë e mohon këtë gjë, duke thënë se mendimi filozofik ndryshon, thot, dhe në qoftë se mua më interesonte koncepti i mbi njeriut të Nietzsche's, e pëlqenja për shkak të mohimit e ekzistencës fuqive mbi natyrore të Zotit, sepse Nietzsche ishte ateist, dhe kështu edhe Migeni ka mbrojtur në krijimtarinë e tij idetë afetare, Por kjo s'do të thotë se e ka mbivlerësuar idenë mbi njeriut, që ishte një përpjekje Nietzsche's për të zvendësuar konceptin e Zotit, kurse Migeni thekson se kryesore në qenjen është njeriu, njeri për artin, dhe pikërisht njeriu i ri me koncepte të reja, moderne të kohës, dhe në këtë pikpamje ai ishte përfaqësues jo i çdo lloj ekzistencializmi,
Po ati, i ati egzistencializmi të Nietzsche's që anonte nga një frymë materialiste e kuptimit të natyrës dhe të jetës njerëzore. Te Nietzsche duhet ndalem edhe me ju pa tjetër, pse ju mendoj keni një qasje pak ndryshe me profesorin? Jemi komplementar. Pra, ndryshe është tjetër gjë, jemi komplementar. Unë kam nënvizuar edhe në botimin që ju e përmendët disa herë që unë distancohem nga disa deklarime që u bën edhe në promocionin e librit të profesorit, që qasjen e Migjenit ose në përgjithësi raportin e artit me filozofin e keq kuptojnë si një deklarim të poetit se cilë shkollë filozofike i takon, ose si një parashtres të poetit se unë jam me këto ide apo nuk jam me këto ide. Akti krijus nuk është i tillë, nuk është një marrëveshje midis formave të mendimit. Ky nuk do të ishte më art, ky do të ishte një memorandum mirë kuptimi ose keq kuptimi. Në fakt, në veprën e Migjenit ka, siç tham edhe në parashtresën fillimit, ka një bot kuptim filozofik shtresor që ka të bëjë me formimin e tij teorik. Filozofia bot kuptimore e tij është filozofi teorike, është kozmogonike dhe kozmologjike. Ai studioi në manastir, sigurisht. Ai refuzoi studimet e larta në Oxford për teologji dhe mori anën civile të jetës. Profesori shtroi këtu raportin e tij me Nietzsche, mbi njeriu, Zotin dhe afetaren. Unë do të thoja që edhe me Nietzsche ka keq kuptime. Ka leximet që e kanë keq kuptuar Nietzsche, jo vetëm në Shqipëri, po them jashtë Shqipërisë. Për shembull, kështu foli Zarathustra është keq kuptuar. Schopenhauri thotë një vepër që është keq kuptuar. Ajo që lidh Migjenin me Nietzschen është ajo që thoshte Nietzsche që mbi dhimbja njerëzore krijohet arti i vërtetë. Dhe Migjeni e krijon artin e tij mbi dhimbjen e vërtetë njerëzore, palçore. Ai e ka prekur me dorë, e ka jetuar tullumat e qartë lulit vocër donin ta hanin mësuesin. Pra, ato që thot Migjeni nuk dalin nga magja e tij krijuese abstraguese ose imagjinative, siç mund të ndodhi në letërsi edhe sot për të krijuar ngjarje të sforcuara që nuk kanë lidhje me ekzistencialen, me jetësoren. Përkundrazi, filozofia e tij, formimi i tij përmes gjuhës së mrekullueshme të artit, me kategori të mirëfillta estetike unifikuese që e bëjnë atë unikal, kanë ngërthyer atë që quhet vepra e tij. Dhe këtu unë jo pa qëllim kam thënë që kur e lexon veprën e Migjenit të vjen në mendje ajo që thoshte Heideggeri që gjuha është streha e frymës. Dhe ajo që thoshte Heideggeri për veprën e tij që vepra ime është një filozofi poetike. Gjuha e Migjenit është një gjuhë fryme, e frymës gjallë njerëzore që përpëlitet në pafuqin për të mbijetuar. Veç se Heideggeri është një filozof i cili nuk e pranon këtë që ju përmendët si thelb të njeriut frymën. Sepse ai gjithashtu ka qenë ekzistencialist dhe e ka kundërshtuar ekzistencializmin që mbështetej në idetë e fesë të krishterimit dhe ai ka bërë si kategori themelore të filozofisë qenjen. Po. Dhe ka qenë një filozof i cili në një mënyrë të ndërgjegjshme e ka ndërlikuar shprehjen kaq lart nga arti, nga arti, sa që të gjithë që studiusit seriozë të filozofisë Heideggerit e theksojnë që shprehjet e ti janë ezoterike. Po, ezoterike. Janë shprehjet të cilat nuk u kanë një kuptim të qartë. Kanë më shumë se një kuptim, dy ose tre kuptime.
Dhe kjo ndodhet edhe për shkak se vetë Heideggeri ka qenë kritikuar dhe kritikohet në përgjithësi për atë kompromis që ishte për Migenin i papajtushëm. Dhe Heideggeri nuk është filozof që ka ndikuar Migenin, por Heideggeri ishte kritikuar për atë kompromis që bëri me nazizmin në kohën kur erdhi në fuqi Hitleri në Gjermani dhe këtë kompromis konceptin si me qëse përmendet botë kuptimin e Migenit, një nga tiparet më të rëndësishme të Migenit është kundërshtimi absolut kritik ndaj çdo lloj kompromisi. Siç duket edhe sidomos në tregimin e tij të famshëm studenti në shtëpi që mbaron me atë shprehjen karakteristike edhe shkodraniste të themi që personazhi kapet prej Migenit në qëndrime kompromisi, në qëndrime të një pafuqishmërie ndaj dukurive negative të jetës dhe Migeni e mbyll tregimin me shprehjen që personazhi duhet të, ose realiteti duhet t'i zbathë, t'i qjerë, t'i zbathë këto veshjen. Do me thënë, jo të duket si nuk është në të vërtet. Dhe në qoftë se se njeh atë realitet të shëmtuar, atëherë ndaj ati realitetit të shëmtuar, arti dhe filozofia e ti duhet të jetë kritike. Mos pajtimi me realitetin dhe këtu që qëndron forca ekzistenciale e realizmit të Migenit, i cili Bile ka thënë që unë nuk i përkas njeriut që është i lumtur. Unë vuaj dhe vuajtja është si pas Migenit vuaj për gjithë së mundjet e botës, janë fjalët të tia. Vuaj për gjithë njerëzit e botës. Dhe unë mendoj që nuk është kjo vijë që puket me Heideggerin. Heideggeri është një filozof i ndërlikuar i cili Bile shumë njerë se quajnë ekzistencialist, kurse ai vetë është shprehur dhe ka thënë, duke u ndarë nga ekzistencializmi i Sartrit, unë francez, unë nuk jam ekzistencialist. Po sigurisht. Ne jemi në limitet e kohës, megjithatë. Dy gjëra se unë ja dhash fjalën profesorit. Jo, janë çështje që po preken në librin tim. Ju shtruat edhe një çështje të rëndësishme, marrëdhënia me providencën, me Zotin që profesori njëherë thotë, ateizëm pasaj afetizëm. Kjo u ngrit edhe kur u promovua libri. Po të shikosh një poezi të hershme të Migenit, ai i thotë o Perëndi, më jep një simfoni, frymëzim rinuar, që e thotë. Tash i lidhur me ateizmin ka dy qendrime. Ka ateizëm materialist që nuk e pranon ekzistencën e Zotit, ka dhe një lloj ateizëm ose mungesën e Zotit po pranimin e parimeve ynore, siç është budizmi. Në gjykimin tim, ndofta këtu mund të ndajemi nga profesori, qoftë Nietzsche, qoftë Migeni, nuk janë në pozitat e ateizmit që mohojnë Zotin. Janë në pozitat e një protestantizmi të hapur, civil, ku institucionet fetare janë të tilla që nuk mund të shpëtojnë njeriu. Pra, edhe tek poezia e Migenit, ai shikon një lloj hipokrizie tek institucionet e besimit, të cilat nuk mund të ndryshojnë edhe njeriu, por nuk del kundra parimeve hyjnore. Pra, fe pa Zot, por me parime. Lidhur me këtë që tha profesori, unë nuk e heq asnjë presje komentit puritan që ai bëri për Heideggerin.
nuk ka një influencë të drejtë për drejtë, kuptohet, por shpesherë gjua e Mijenit është një gjuhë fryme, prandaj është një gjuhë kaq e thellë. Dhe çështja e frymës nuk është çështja e ime, as e profesorit. Është çështje e thellë që vjen nga një nga variantet e Biblës, si thotë Gjoni, nga fryma vijmë dhe në frymë shkojmë. Dhe Mijeni është i tillë që thelbi i tij filozofik nuk është vetëm kozmogonik, gnosologjik, ontologjik, aksiologjik dhe epistemologjik, është edhe kozmologjik. Prandaj, në një rast kur e kam pyetur pse shkruani kështu në varje të tyre, sepse dhe Bibla është e shkruar kështu, thot ai. Ne në fakt këtu jemi në një problem që është diskutuar dhe që diskutohet. Sidoqoftë, Mijeni nuk është një poet i cili me realizmin e tij egzistencialist e pranon ekzistencën e Zotit. Njeriu në tre poezitë e tij të para, ai e zëvendëson mbi njeriu me njeriu. Dhe humanizmi i Mijenit qëndron pikërisht në faktin që gjithçka ai e quan më të rëndësishme jetën e njeriut, humanizmin, moralin e njeriut pozitiv dhe e ban një qëndrim kritik ndaj institucioneve fetare dhe klerit të asaj kohe në Shqipëri, ku edhe midis klerikëve kishte njerëz që ishin advetar, përparimtar, po duke i shërbyer kishës të zemës e gjamisë, ai Mijeni nuk u kishte ekzaltim ndaj këtyre institucioneve dhe në poezitë e tij duket mua del shumë e qartë dhe kjo është një merit e tij për karakterin konsekuent të një botë kuptimi materialist mbi jetën, mbi botën, dhe po të shikojmë ekzistencializmin e Mijenit që e kam detajuar pasaj në elementet e ndryshme atje, ai flet për jetën dhe kur flet për jetën e kupton atë si një qenie të jo vetëm të njeriut, por edhe të qenieve të gjalla, edhe kur vjen edhe shpjegon çështë liria ekzistencializmi ti ishte para Sartrit ekzistencializëm i lirisë, sepse koncepti i lirisë ishte koncept kryesor i realizmit të ti ekzistencial, dhe ai thotë i lirë është edhe gaforja, po gafore është kafshë, sepse tjetër është veprimi instinktiv i gafores, që është një gjë natyrore dhe s'ka të bëj as me shoqërinë, as me mendimin, as me frymën. Fryma është frymë njerëzore, po njeriu është një qenie komplekse edhe biologjike, edhe sociale, dhe në bazët e zhvillimit social, arti e ka thelluar substancën shpirtërore të njeriut, frymës që thotë profesori, frymës, prandaj këtu qëndron edhe një dallim i ndjeshëm midis Mijenit nga njëra anë, Schopenhauerit edhe Kierkegaardit, kurse është më afër Mijeni me atë lloj naturalizmi, nuk po them materializmi, po naturalizmi që kishte dhe karakterizonte dhe për të cilin edhe është shquar në fund të shekullit 19 dhe në shekullin 20 vepra e Nietzsche's. Unë ju falenderoj shumë që ishte këtu për ndarë këtë bisedë. Profesor, falenderit për këshillën e parë që më keni dhënë kur kam nisur rrugtimin tim në këtë profesion. Falenderit për këtë libër që ja keni dhuruar shqiptarisë, jo vetëm ne. Falenderit që ishte në studio.
Faleminderit edhe ju, profesor Kapo, që ishit këtu për të ndarë atë që është filozofia e Migjenit. Faleminderit nderuar teleshikues që na ndoqët. Unë ju lënë në shoqërinë e Këndit të Librit, që është pjesë integrale e këtij emisioni. Ju rikujtoj transmetimet e emisionit Në Tempull, që është sonte në mesnat, pas edicionit të fundit informativ të dielën në orën 14 nga Una Nisa Ymeri, natën e mirë. Po për ta mbyllur, do të desha të shtoj edhe këto dy fjalë. Si kundër e dikton titulli, trupi i njeriu duket se më shumë se gjithçka tjetër është anatomia e qenjes njerëzore. Si gluar nga një shkrimtar i cili ndon se i ri ka mundur të jetë tepër prezent në botë, romani i Paolo Giordanos vjen në Shqip vetëm pak ditë pasi ka parë dritën e botimit për lexuesin italian. Bëm pikërisht anaton, kur e lexon titullin e librit Trupi i njeriu, të shumë domethënës, të duket mbase se është një atlas i anatomisë, por në fakt ky është një atlas, vetëm se jo i anatomisë, po i qenies njerëzore, i shpirtit të njeriu. Analizon personazhe të cilat vijnë nga një jetë, vijnë nga një botë krejt e lirë demokratike, siç është Italia apo dhe vendet e tjera, po themi të botës që shkojnë të luftojnë në emër të drejtësisë, le të themi, dhe për mënyrën se si ata përballen me këtë realitet të hidhur, të tmerrshëm, shpeshherë makabër, dhe që në fund të fundit të ndryshon dhe si njeri. Dhe pikërisht siç thotë në një moment, është pikërisht ajo ndarja, befas u ndjem të rritur, sepse kur ti shkon je komplet tjetër njeri dhe kur kthehesh tjetër njeri. Afganistani është laboratori i asaj që ndodh me qenien njerëzore, i ndryshimeve thelbësore. Është një histori e rrëfyer asisoj nga shkrimtari Sala Stampa. Flet për ndjeshmëri kirurgjike dhe një rrëfim i besueshëm si në përshkrime, ashtu edhe dialog, faqe të shkëlqyera dhe të pamëshirshme. Vjen me romanin e dytë më i rritur nga pikpamja letrare. Paolo Giordano këtu me një temë që ka marrë shumë shkrimtar për luftën në Afganistan ose më saktë për luftën në përgjithësi, për mënyrën se si ajo ndikon, domethënë tek qenia njerëzore, te disa të rinj që sapo kanë dalë në jetë dhe që do i duhet befas të përballen me luftën, me varfrinë, krimet e tmerrshme që ndodhin në fund fundit në një luftë i ka të gjitha brenda, duke pas parasysh edhe të kaluarën, gjërat që kanë lënë pas, dashuritë e mëdha. Giordano tek ky libër duket si një kirurg i qenies njerëzore. Trupi i njeriu i Paolo Giordanos ka parë dritën e botimit vetëm pak ditë shkuar në Shqip. Është një roman i cili me gjas do të mund të ndjejë lexuesin shqiptar pasi është shkrimtar i cili ka lexuesin e tij fanatik tani më. Mund ta gjeni Trupin e njeriu në çdo librari të vendit. To my prayer, this is what you say, the answer to